Mirë, të vjojmë me informacionet të tjera. Europol ka reaguar për operacionin e SPAK më 25 nëntorë. Autoritetet shqiptare me mbështetjen e Europolit ndërmorën veprime kundër 21 individve, përfshirë një ish gjyqtar, një avokat, një oficer policie dhe dy gazetar investigativë si pjesë e një hetimi për korrupsion të lidhur me një organizatë kriminale me rrezik të lartë. Gjatë hetimeve, një arrestim u krye në Milano, Itali, fal koordinimit të shpejtë operacional mes vendeve të përfshira. Operacioni i mbështetur nga Europol nisi pas analizës komunikimeve të koduara nga platforma Sky ECC, e cila zbuloi prova të shumta për praktika korruptive, përfshirje kriminale të organizuara dhe serioze. Të dyshuarit akuzohet se kanë luetur role kyçe në mundësimin dhe mbrojtjen dhe mbarvajtjen e aktiviteteve të një grupi kriminal të dhunshëm shqiptar që importonte kokainë nga Amerika e Jugut në Evropë. Të ardhurat nga këto aktivitete kriminale pastroheshin në Shqipëri, ku u identifikuan dhe sekuestruan një numër i madh pronash dhe pasurisht të lidhura me këtë rrjet kriminal. Ishë gjyqtari dhe avokati akuzohen për manipulim të proceseve gjyqësore në favor të organizatës kriminale, ndërsa oficeri i policisë dyshohet se kanë nxjerrë informacione operacionale të ndjeshme. Ndërkohë, dy gazetarët dyshohet se kanë shfrytzuar pozicionin e tyre për të përhapur dezinformata, duke ndikuar opinionin publik dhe duke minuar hetimet kundër rrjetit kriminal. Organizata kriminale e përqendruar rreth një klani familjar vjen nga qyteti i Elbasanit në Shqipëri. Antarët e saj janë të njohur për përdorimin e dhunës ekstreme kundër rivalve, përfshirë sulme me snajper dhe vrasje brenda dhe jashtë Shqipërisë. Gjatë hetimeve, dy sekuestrime të mëdha droge u lidhën me këtë rrjet. Rreth 450 kg kokainë e kapur në Hollandë dhe 900 kg të tjera të sekuestruara në Ekuador. Europoli ka luajtur një rol kyç në këtë hetim, duke shfrytëzuar aftësitë e tij analitike dhe operacionale për të mbështetur autoritetet shqiptare në hetimin e korrupsionit përtej hetimeve bazuar të krimit të organizuar.